Kush është një ndjekës i vëmendshëm mbi rrjetet sociale apo i portaleve, do ketë pas mundësi të shohë pasazhe të publikuar nga një libër i shkruar nga Shaqir Vukaj, të cilin unë kam këtu. Shumë faleminderit që jeni këtu. Kam edhe librin me le. Ky është libri që është një dëshmi e Shaqir Vukaj mbi periudhën politike 1990-1997, apo jo? Po, pse deri në vitin 97? Sepse atëherë kam gjikun që ta mëlli me kujtimet. Sepse në 97, me qenë se unë kam qenë ministrë në qeverinë e pajtimit kombëtar, ministrë i mbrojtjes, dhe me që kohet më të madhe që ndrojën ministri ma dje dhe flinjë atë, darga dhe vonë kam majtë ditarë të regullët për ngjarjet e ditës. Për gjitha ngjarjet, jo vetëm në ushtri, politike e tjere tjere. Keni shfryzuar ditarën, në? Për, edhe për shkruar të libër? Në libër, një pjesë të mirë e zënë ditari si ministër mbrojtje. Por në ditari ju keni hedhur vetëm fakte apo dhe konsiderata tuaj personale? Në përgjithësi, unë jam shmangë konsideratave të mija, kam hedhë fakte, ngjarje, zhvillime, dokumenta, takime me dhanas, me ushtarak, takime me të huaj, vizita që kam bërë si ministër mbrojtje në qoftë në Bruxelles në NATO, Turqi, Itali, Greqi, e tjerë. Unë lecova parathënën e Namik Dokles, dhe a i rëfen aty një moment që ku ishte puna për të zgjedhur antarët e kabinetit të ri, në NATO rrethana, erdi rada e Ministrisë Mbrojtjes, edhe ishte emri juaj dhe emri Lush Përpalit. Edhe ju tha, Berisha si ishte akoma president, edhe Berisha tha, Shaqir Vukaj kur? Pse kur? Që ka pasaj? Këtë unë se kam kuptu asë njëherë, me gjithë sonë me Sali Berishën kam pas marlanje të mira para viteve 90, ma dje do të thosha shumë të mira. Edhe mas viteve 90 kemi pas marlanje korekte, marlanje dinjitoze, por asë njëherë nuk e kam kuptu pse aj nuk ka qenë dakord. Edhe sot e kësaj dite nuk e kam qartë pse nuk ka qenë dakord. Ka një ide, zoti Vukaj, që politika i transformon njerëzit. Ma dhe disa njerë transformohen aj shumë se nuk njihen më. Êshtë ndodhë kjo? Nërmi tjerë, unë këmë shkru edhe për këte pikrish për këte që ty së në ju, për Sali Berishën. Edhe kam thënë, për mëndimin tim, se unë kam pas shumë respekt për të si mjek, edhe si njeri në të kohë. Puna ma mirë të kështë e këshen që aj mas fitores Partisë Demokratike, ishte tërhegjët, kishte vazhdu si mjek, si profesorin në ruar në mjekësi. Duket pushteti në zirë në pas disa veqëri që njeri unë kushtet normale, në kushtet zakonshën, marlanë normale, nuk i në zirë, nuk i pasqyron. Atere ka qenë një kryetari partisë ekologjike, unë e kam arruar e emrin, jam marri më të emrin? Namik Hoti. A i ka thënë diçka profetike, unë kërë kam gjurë atëherë, kam thënë, ama, kjo një plak ma tuf, ta një afut kotë. Edhe a i ka thënë, nuk e di edhe për Tereshikusit, a i ka thënë një Sali Berisha, nëse i hyp kalit, a i nuk di me zbrit. Edhe është një profetësi e verifikuar nga koha, për gjitha ta jetoj, që të ndjekë zbritit politike, e kuptoj që është një profetësi që i ka rënë mund shëj, apo jo. Ma di, unë kam një fotografia të me Namik Hotin, me Sali Berishën dhe me Hidajet Beqirin. Është dukshme e qartë? Shumë e dukshme, shumë e qartë. Në kuvëm në 91-shin. Tërë. Janë fotografi interesantë të gjithë, do? Sali Berishën në kuvënd. Jo, se shofën. E kalove, nështë, e kalove. E kalove, nuk e di. Spanë gjyra është. Nuk është shumë e hishme në të kërkosh laj fotografi. E kam pat fotografi mas... Ja, të ke kalove, shikoj e majtas. Ashtë këtë pa. Nuk e dinë se kamrat mund të kapin. Po, exakt, dhe Namik Hoti. Êshtë kjo fotografia sipër, nëse mund të bërë një fokusim, është kjo këtu. Okej, po, si të qoftë, Berisha njifet një sheqartë, edhe Vukaj njifet. Ja,
janë 30 vjetë më të rinjë këtu. 31. 31. Okej, okay, po, ju sot, si ur t'ju kërkoni një opinion për Berishën, në vërtet nuk e kam pasën plan, se kam pasën plan të flisim për Berishën, ka plot gjera për të fonë, nëse ju se keni bezdi, po ju bëjë këtë pyte. Mjep një konsiderat sintetike për këtë njeri. Sot, gjukuar edhe nga, si thuash, edhe nga lartësia 31 viteve. Shiko, unë kam punu gjatë në vendet e linjes. Kam qenë tre herë ambasador. E qenë ambasador në Moskë, për është tjerë? Qenë Moskë, Pragë, edhe para 90 kam qenë Bulgari, 6 vjetë. I ngarkuar me punë, sa tjerë s'kemi pas ambasador. Pra, unë po pyes tani pse filloi vuka i kshu, tani përgjigjen. Da, pse? Dhe i kam njek zhvillimet në të vendet. Në asë një vend nuk ka nëllë si në Shqipëri, nuk ka shkatru asgjë. Që nga Bulgaria deri në Rusi. Shqipëri u shkatru gjithë shka. Fabrika, uzina, kanale, e ku di unë, plantacione, vreshta, e kështu më rralë. Në qoftë se opozitat, po marrë Ungarinë, erdhin pushtet, apo u përmës sistemi socialist, me të mirë, me marveshtje, të këne në ollë kretë nërëshë. Apo po marrë Gjermanin Lindore, apo Polonin, Solidarnosin atë kohë me Partinë Komuniste, aprovun në parlament kushtetutën për pluralizëm e tjere tjere. Tek ne nëllin në nërëshë, tek ne gjithë shka filloj me të famshmën teori zero, të shok terapia, e tjere. Talni pse po zjatëm këte pikë, edhe pse jemi sot këtu, fatkesisht. Sepse filloj për smrapshtit. Edhe vazhdojmë. Për para se të vazhdojmë një përgjigjen. Kjo shok terapia, po e marrën si metaforë të shkatrimit. Kjo ndodhi për shkak të vullnetëve lokale, apo ju mendoni që ka pas edhe inspirime ekstra shqiptare? Shiko, unë nuk kam në gjukur radio të huaja. Me gjithë se kam punu në diplomaci, thashe dhe para viteve 90. Që është 76, në punu për herë të parë në Pragë në atë kohë. Kur fillun proceset në bashkimin sovjetik, filloj me perestrojken e tjerë Gorbachovi, fillovat një gjoja zanë një Amerikës, Evropën e Lirë, këto gjonë që dija unë bulgarisht, që kështë rusisht ku dija unë. Dhe, ka më përstupje shumë një analizë në fund vitit 89, u përmës në Bulgari, me të mirë, ishë ministri jashtëm, u banë president. Pa, në Bulgari s'ka në ola, ndjek vetëm dy zyra. Gjoja dhe ato e ndjek nga brenda. Tani kam një gjuhë njërë një koment të zanit Amerikës në atë kohë. Kishtë ngellë Rumania dhe Shqipëria, pa u përmës sistemi. Në analizën që bashë, merëshin në rralë qytetet, Tirana, ku do të Tirana sigurisht kërë qytetet të, por është dhe sigurimi policiat fort. Elbasani, Korsha me tradita, në fund përcaktohë Shkodrë. Aty do të zhvillohë në gjarin. Dhe realisht kështu nëllëj. Pra, në Shkodrë filloj, me 2 prill, nuk po zjatëm. Do këthejmë në 2 prill, do këthejmë. Shumisa në gjarive janë në Shkodrë. 13 dhjetori, sa po kërju Partia Demokratike, një grupim usul shkatroj pjasën që ka qenë simboli i Shkodrës, e grabitja, lunoje, thëmë, etjere, etjere. Pas të i vazhdoj 2 prill e kështu më rralë. Qatë të mund, prefektin Shkodrë u murë në penë, që s'ka dohë në asë një vënd, e kështu më rralë. Oke, vazhdojme përgjigjen, sepse unë ju pyta, që konsiderate kene sot për Berishën? Edhe njëherë pra, unë të thashe mira, kishte qenë që ajit kishte dalë në pension 92-shin. Kishte vazhdu, jënë pension, falë, kishte vazhdu punën si mjek, si profesor i nëruar. Po shteti duke t'i nëzorin, pa. Dini, unë kam një histori time, e kam shkruar të gjë. Kam, ishë minisën e mbrojtis Safet Gjullali. E i pati, më basi u largua nga Tirana, e ju prish me Partinë Demokratike. Pati mardhani me Berishën armisore. Edhe më katakuar një dit, të klubi Bigjit, ka qenë... E di. Oke, të parkurin një nga do klubet parkurin një për balë, hotel datit. Për balë. Edhe aty më kërkoj të pinim një kafe dhe më futi brënda.
Unë kështë e filluar të shkruaj atëherë në gazetën Shekull. Po. Edhe që i biset me disme dhe ati. Dhe i më tha një gjë që si pas me është një broshkull. Më tha, Berisha u shërben shërbimeve të huaja. Dhe shumë, qa fakti kete për të punë? Fakti a mund, dhe, së të mjaftoj unë të dhe nuk më tha gjë tjetër. Dhjetit më pas e pash në selinë e Partisë Demokratike e pash në lajme, kështë shkuar të takoj me Berishën. Keni komend për kjo është histori, jam dëshmitar vetë, i kësa njari. Unë jam referu disa herë deklaratave apo qëndrimeve të Safe Gjulalit, qoftë nga Italia, sidomos në ato intervistat, kur akuzon dhe rënë Sali Berishën. Rënë, shumë rënë, i kam atë të shkruar, si mas thanjeve të Safe Gjulalit. Pas taj, jo pas këni, unë nuk i di, sepse mas kësa ju një ka jashtë, dhe nuk i di zhvillime në Shqipëri. Sigur që di vetëm nga gazetat, nga... Jo, mo më bënë përshtypje dy gjera, një gjënë bërë përshtypje në moment, se më thaj, ka shërbyrë, u ka shërbyrë, është agjeni shërbjeve të huaja. I pa është një gjëtër, e thonë shumë vetë, e thonë për mua, e thonë për ju, e thonë për ju, nuk e thonë për, e thonë për lojve njerëzë, njerëzë që kanë qëndrimet forta, apo mbajnë opinionet forta, gjithë dhe provokojnë, me këtyre u gjejnë bishta, u gjejnë, u shpikin si historira, e thonë mendoj që kjo së shepër tëtë. Po më bërë për shtype tjetëra pasaj që ajim mas të ditë, dhe kjo është një gjë shqiptare, tipiki shqiptare, shkoj atje, gjithë një derë të hapur, me hyri brënda dhe uri lidhën bashkë, rekuperuan mardhënë. Nuk është i vetëmi, sa fe gjithë. Së është i vetëmi, pra në e të rrë, nuk është i vetëmi. Dhe një këthemi të këtë 2 prili, është një njarë, një nga njarët më të forta në historinë 31 veçare, të 31 viteve të fundit. Edhe ka ngellur si misterë. Duket se për ju nuk është mister. Nuk është mister. Shumë gjana jo, nuk janë mister. Sigurisht, brenda atyre, ka alë gjana që unë nuk i di, ose s'ka marrit kur t'i marrësht. Unë e kam përjetu 2 prillin si dëshmitar okular, jo pjesë mars. Në zjedhjet e 31 marsit, nga 19 deputet që kishte Shkodra, 16 i ka fitu Partia Demokratike. Vetëm 3 ka fitu Partia Punës. Dhe një nga ta që djo? Dhe një nër 3 ishe unë, por unë ishe i vetëmi që jetoshin në qytet. Dë tjerë të ishin në Malësit Male. Bilelun kam fitu një zonë të Malësit Male. Dhe gjithmonë kam qenë, më thonë, jam përpjek për mirë kuptim, për bashkëpunim e tjere tjere. Si e kam përjetu në 2 prilë, unë e kam pasë zyren, kam qenë në periullë shefi seksionit shkencës, në komitet ekzekutiv, ka qenë një seksionit tjilë. Zyra imi shë krejtë për balë komitetit partisë, dhe në atë ku nuk ishte kjo gjelbrimi që është sot, se sot janë pëmët, janë rritë, tjere, tjere. Dhe shifë është gjithë shka. Kam pa gjithë zhvillimet asaj ditë me sytemi. Qa ka nëllë, si ka nëllë, si ka nërë në zanësit e parë në ora 7:20 nga shkolla, atere ma vole morem e shkolla shkolla i rëndan misja, nërë të organizuar, si ka nërë para komitetit të partis, atë ditë kryetarja, Tereze Marubi, kështë të thash, vajzaj fotografit famshëm Marubi, si kryetare komitetit, kështë të thirë gjithë partit dhe policin, sepse kështë të dana që mund të organizosh, në i kështë të thirë në ora 8, Në fakta jo filloj 7:30. Kam pa gjithë të mërë që ka nëllë atë ditë. Po jo aty flisti për zëra që të gjojnë të flasin në sërbisht. Kjo ka nëllë para Radio Tiranës, jo para Komitetit Partisë. Para Radio Tiranës, unë nuk e kam ditë. Ok, shkara si, do më thënë ka pas njërës atë në sërë. Unë nuk e kam ditë atë ditë, shiko, majmën, masi, iken gjithë nga darka ato kryetarja komitetit Tereza Marubi, bashkë me sekretarën Ismail Qilagu, dy gara burnesha që kanë nëjtë deri në darkë vodë në zyre, në komitet ekzekutiv, kur tjertë kishin ikë. Jetojnë sot? Të dy e jetojnë, po. I përshëndesin? Shumë të nëruara, burnesha, ma të fjallën tonë që përdorim në e lejtë, nga në tonë.
Masi kam përcjell në shtëpi të dyja, kam shku në shtëpi. Unë atë kohë liqë edhe Titogradin, Podgoricën, edhe Beogradin, me qënë se kuptoj sërbisht. Unë jam më shduke pa besushme, në lajmet e tyre, kam pa krejtësisht zhvillime, që nga nisja e nxënësve nga shkolla Jordan Misja, deri të të merë që janë zhvillua Didjegja Komet Partis, turmat para Radio Shkodrës, e kështu në rralë. Por unë në atë moment, së ndrejt një jam çuditë, sepse nuk e dishe që një grup i Radio Televizionit Beogradit dhe të Titogradit kanë qenë Shkodrë. Ma dje kishin 2-3 ditë në Shkodrë. Unë nuk e kam ditë atë natë, kam marrë vesh mavot. Ato kanë qenë me lejnë autoriteteve të të vëndit, dhe atëherë ishin në partisë punës. Atëherë ishte, shiko, kjo ishte periull kur këtu smeresh vesh, Shqipëria ishte ba, hanë pa porta, hynin delin, nuk e di, me lejnë, pa lejnë, unë nuk e di. Unë e kam marrë vesh mavot. Dhe kam marrë vesh të që kam shkru. Okej, po, si të qoftë, Zoti Vugaj, ideje që ato dollën në protest, për mua, i vetëm sot, dhe bëta tere, ka qenë pak e kuptushme, u bënë zgjede dhe para pluraliste për herë parë mas 50 vjetësh, dhe ishin 50 vjetët i diktature totalitarë. Mërë veçanë Shkodër. Mërë veçanë Shkodër që ka, historinë që ka. Edhe një loj proteste e til edhe prite, me fjalë një masë madhe njerë që të proteste, mos pajtoshin do të në rezultatin, është e kuptushme, apo jo? Kam një mëndimi qikë në nëshë. Pluralizmin, krimin e partijës demokratike, Shkodra e priti si asë një qytet tjetër. Dhe shumë mirë. Ato u futen gjithë pas taj. Kur them gjithë, më shumë njerës, të mirë, të këqi, njerës të goditon, në klasët e përmysën, në shqyqyush, në atë ko, po njerës shumë të mirë, intelektual, me të drejtë. Por, në vënd që të përshnetej demokracia, pluralizmi, fitorja në Shkodër në nërë absolute e PD-s, në ullë e këndërta. Pse? Mund do dhe dikun tjetër. Por në Shkodër, pse? Në Shkodër fituan. Dhe një natë për para, se filluan demonstrimit, që me një prill, me të drejtë, Pjetër Arbënori i ka banë thirrje turmave, që këthenu, se do në sulmu Komitetit Partisë, dhe Pjetëri me drejt i ka ba thirrje, këthenu në Shkodër ka fitu demokracia. Pse ndolli? Ju Pjetërin e evidentoni... Unë kam pas mardhoni shumë të mira, njërzore. Punë tjetër që nga origina, ne kishim originat nërëshme, sepse baba i ti ishte oficeri italisë fashiste, baba im ishte partizan që ndustë të dyshin. Por... Ne si mi marrë kur me të kalurë, ne jemi përpjek me pa gjithmonë për para, me dhanë vetëm mirë kuptim, bashkëpunim. Duket e pa besushme, sot 91-shin, kur është martu Pjetër Arbënori, më ka aftu dhe në kam shku në dasëm. Edhe njerës më shifshin, sa u dëtërova i thash, po unë jam, po jemi njerës në rrallë parë, pas ta jashtë politika këta. Shmartuar në 91-shin? 91-shin. Ma di unë kam kur u vendos busti Pjetër Arbënorit, para kuvendit, se vendosën partija socialiste, socialisti ishin pushtet, unë kam shkru, se nësh jam i vetëme që kam shkru për Pjetërin, artikull shumë gjatë, në kuptimin e mirë të fjallës. Po, ju galen shijet mirë, apo bot një, le themi, rufjaneri politike? Ja, ja, absolutisht. Njërzore, në rallë parë, njërzore. Politika vjen mrapa, në rallë parë jemi njërës. Pas ta i vinë tjera. Edhe në shohë kam pa gjithmonë. Jo vetëm me te, po me këdo. Para, kur u bë inaugurimi librit, para një jave, u quaj një Shkodran, nuk është djatë, nipi, fal i qazim mulletit. Pas është Tiranës? Tiranë, po ka i tunë Shkodrë. Edhe u quaj foli mirë për mu, sepse unë e kam një mund në atë kohë. Pa më vërshisht nipi, kur kam pas një shkandorë, flasë para viteve në ndhjetë. U që e folim me superrelativa. Pra e më përpjek gjithmonë me pas mardhanit mire me njerës me mirë kuptu, me bashkëpunu e tjere tjere. Pa më varsisht nga politika. Politika është tjetër gjithë. Si shë përpishe me dhe sot. Por nëse sot i Vugaj, do t'ju kërkonin që të tjepë një konsiderate dhe lidur me sjellin politike të Shkodrës në hakun e 31 viteve.
Është si edhe politika e Shkodrës, jo, është e kuptoni, e mirë kuptoni, e justifikoni? Unë e mirë kuptoj plotësisht. Shiko. Po të marrësh Italinë. Ka qytete që votojnë gjithmonë për djathtin. Ka qytete që gjithmonë votojnë Bologna për të majtën. Po marrë Çekin, që e njëfë mirë, që kam jetu 6 vjetë atje, Praga, votën për djathtin, Ustin atë Vladën, që është një krahinë e tanë, votën për të majtën. Kjo nuk ka, është shkonë si traditë, si formim, si mentalitet, si bashkëpunim, e tjerë, tjerë. Unë nuk e shofë, po, që mos veprohet kesh, që mos nërsehen, që mos bajnë kesh, po, po letë tjetë, së prishtja, për mu. Jo në vitin 91, me siguri, ashtu si unë, ashtu si gjithë tjerët, keni pasur një lloj vizioni për të ardhshme, me fjalë, ne po kalojmë në sistem pluralist, edhe tani në harkun e kaq viteve, gjërat mund ndryshojnë, gjërat do bëhen më mirë. Ju e keni çuar në qoshe të menjes që 6 vjet më vonë do ndodhte viti 1997, një çmenduri kolektive. Ja, nasim. Ma dje, unë jam një nërë njërëzit që jatë shmenuri kolektive, e kam jetu dhe përjetu ma shumë të sa shumë të tjerë, sepse kam qenë, si shtot në Migdoglë, në synin e ciklut, kam qenë brenda, ditë natë, kam përshkru në liber vrasit, mund t'jenë vrasë 3-4.000 vetë, unë nuk e di se kur s'ka ban një, makare një, s'po themi inventar, po një analizë plotë, sa njërës në vranë në 97 në Shqipëri, as kush nuk e din. Më më vinin për natë, kur e kujton më hënë, edhe sot, më vinin njëftime, është plagosë në Finlandëve, në kanë shru, duhet që jashtë, me qenë se italianët, turqit, edhe grekë, në i hapen dyrët, unë kam që në atë periull qapëtë me qinat plagosur jashtë, unë do më thonë, ne si Ministri Mbrojtje, po të unë vitë gjithë shka. Një situatë kure kujtonë, është e pa besushme. Unë pra më edhe kam shkru, kam shkru me një qëllim të mirë, që njerëzit të mos t'i harrojnë, t'i kujtojnë, po t'i kujtojnë në kuptimin e mirë të fjallës, vetëm për mirë, që mos të përsritët, sepse gjithmonë egziston reziku i përsritjës. Sigur i Shqipëria sot është tjetër, nuk është e 97, por ama egziston reziku që të përsritë një formë tjetër. Unë e quajta një shkëndëri kolektive, në një farë kuptimi ishe dhe turpshme që ndodhe, nuk e di, ne si Shqiptarë në gjitha bisedet që ndodhe me të huajt, po edhe edhe duke i lënë të huajt me njanë, edhe me një tjetën, jemi ndjerë pak në turpra dhe që ndodhi. Dhe ju, kërë shikoni dhe një a posteriori atë njëjarë, apëton ka kaluar gjithë kjo ko, i jep një kuptim asa që ndodhi, do duhet ndodhë, jo, objektivisht do duhet ndodhë? Shiko, nësimë nërë nuk duhet ndodhë. Gjithë shka, mund dhe duhet i zilur me mirë kuptim. Përmendim Pjetër Arbënori. Pjetër Arbënori ka një moment kur në mledhën grupit parlamentar, në atë kohë kërkon të shkoj në Vlorë. Shkoj, unë thotë e bisedoj, bile fletë shkoj në rëndë, qatë do të mbajnë murë Vlonjakët? E ka pas drejt. Ka pas plësisht drejt, pra. Sepse ajo, mund zilësh vetëm me mirë kuptim, vetëm me bisedime. Nësë një mënyrë me armë, për ma tepër, me armë të ushtërisë. Për ma tepër. Se në nëshë, mund futet policia për me turma atyre, për ushtëria në asim nërë, në du është futë, në asim nërë. Pa më vërësi se ushtëria, ma ti qëndrim të njëtos, ushtarak, edhe unë jam i binu, nuk do të pranodin qëllonin mi popu. Nuk do të pranodin, pa më vërësi nga plani që unë e kam për, si që ka qenë, si që është originali në arkivin e forcëve të armatosë, atë e kam paracit, bëhet kjo, bëhet kjo, gjanat pa imaginushme, kur i lexon, thotë, sot, mërë po thusi ka mundësi, me gjithate, kjo është fakt. Pra në edhe i kam votu. Po ju duke u bërë ministrë në atë kohë, duke u pranuar të bësh ministrë, ishtë me i denjë që po rezikonit në planin personal, apo jo? Shiko, sigurisht. Ajo kohë ishte kohë, gjithë ditë në odhën gjanat, pa imaginushme, sigurisht. Por njerë ju, ka momente që i vendosë do të pranoj, si shë pranovër në Shkodër, për shëmull. Unë kam pranu në Shkodrë, ma si u doqë Shkodrë, unë se jam marrë kur me punë partije. Unë jam marrë me punë, unë kam i më gjirë me profesion, kam qenë 10 vjetë kryu në gjirë, 5 vjetë drejtorë nërmarje. Jemi kolegë, ne jemi kolegë, unë jam i gjirë. E di që e i gjirë, po një fushë tjetër, unë një fushë tjetër. Por,
nuk më shkonte mendja që motë më propozojnë për kryetar partije. Dhe me 5 prill, ku Shkodra Digji, u dha një urdhë, shkarkohet sekretari i parë, gjithë sekretarët, të që ishte byroja, plenjumi, dhe kryohet një komitet organizator. Që për mendimin, të me këmë thonë dhe atë, do të thoshte që partia punës e ka mëllë ciklin e vetë. Tani, fillojmë një. Edhe, kur kam fillun me shok të imi si kryetari këti komitetit organizator, kemi, i kënë dokumentat, janë gjithat shkruara, kemi diskutu për krimin e një partije të re tashma. Sigurisht që më gjanë, nuk ishim qarta si që kemi sot, por të një partije të re, jo si partija punës. Krejtë në rëshë. Edhe në Kongresën e Partijë Socialiste, ne, delegatë të Shkodrës, kemi propozu që kjo partij të jetë kështu. Edhe pse në Europën Lindore, që e njëftim mirë, kishe praktikat konvertimit partive komuniste në parti, le themi, socialiste? Shiko, edhe të këne, shkruat flitet gabim nga në herë, që partija socialiste është partija punës. Jo, vërtet një trashigum mënyrën e organizimit të partijës punës, sepse organizim në kishtet përsosun, në organizata bazë, në nërmarrin, në fshatra, në lagje, e ku di unë. Por, ama ne dolem një parti me program 3, me program social-demokrat, nëmëshë nga partija punës, krejtë nëmëshë. Por, ne trashigum mënyrën, apo organizimin e asaj partije. Edhe në vendet tjera, pa ka shumë kështu nëlli. Edhe në Polonia, edhe në Ungari, edhe në Çekia, tjere tjera. Çekia madje, me që unë kam punu gjatë, derivon partija social-demokrate ishte shumë e dopt në krasim me partijin komuniste. Kur kam punu në Pragë, para 15 vjeç, partija komuniste kishte 20 deputet nga 200 deputet që kishte parlamenti Çek. Ato vendosin praktikisht. Por tashmë, me gjithë se që është komuniste, është një parti me një program, po thuj se social-demokrat. Që ka nëllë në të vende? Ju keni hyrë në memorien kolektive si politikanë i shtruar, si politikanë që gjenit konsensus edhe në kraun tjetër. Berisha nuk ju ka dash, po kam përshtypjen që një pjesë e madhe e demokratëve mund t'ju kemë parë me simpatie. Në momente konflikti, njerë si ju që ishin të shtruar, që dinin të flisin me tonet qeta, apo nuk e gjeni vetën këtu të... Ja, unë këto kam gjithë, unë me gjithë kam shku mirë, s'kam pas probleme, edhe gjithë i kam edhe sot e kësaj ditë e miqë. Pa më varsishtë, unë kam shku gjatë atë për një moment me Shaban Memin, për shemë, që në 97-ën përflitej si ideologu, po thëmë, si organizatori i këtyre vullnetarve, apo që mund qënë që vinin nga Veriu. Unë kam 4 vjetë deputet me tekën pas maradhënë shumë të mira. Kër ishe minister, një gjoshe që një grupim i armatosur në rathinat e Tiranës, silët dhe në kryt ty nga Shaban Memia. E kërkoj Shabanin, se gjej. Pa pritës mërë Shabanin telefon. Hajde, thëmë se kam një punë. E dhënë thëmë kam një. Nëjse, mas për shletjeve, kam marë thëmë se një oficer i joti dhëtë me më vëra. E, u i thëmë. Ma ju e borë tu i qeshtu me me. Jo, thëtë një gjej, thëmë. Për të sigura ju. Se nuk dëvret. Në që se dëvret, bjen gjak me mu, i thëmë. E mora si me. Tani, thëmë, mund t'i kje një grupim. Unë, si minister, e di që janë gjithë verjor. Unë jam malësor nga Veriu. Pa mërësi jam rritë në Shkodër. Vit i takoj ato njërës, bisedoj si njeri me ta. Edhe lamë, nesër me në kom shku. Vetëm me Shabanë edhe një shështu, s'pa i thanë kërkuj. Në periferit të rëndë, se unë nuk e di dhe sot ku kam shku, po në shko këne, shko adhe një klub, 25-30 tavolina, plot me njërës, të armatosu në automatik, kush. Sa hynë atë, unë kërët djaftë një tavolin, me ishë kishë rakijet, kam parasysh si sot, me boqë misrët. Ishë ministrë, në? Tukë qenë ministrë, e kapi aqishë, gëzuar burra, i thëmë. Edhe folën me ta si i tyre. Do vritemi, kush do vritemi? Ne jemi vlezër. Po folën me këtë gjumë. Edhe ato mirë kuptunë. Sigurisht edhe Shabani kishë punu me ta. Pra e kam fjallin të gjuhat, kjo që i thate dhe ju, të mirë kuptimit, bashkëpunimit, edhe gjithëm gjuhën e përbashkët, u shpërndat në i grupim.
Për shembull, solla si shembull, po, kam shumë raste të tilla. Ishte shumë kënaqësi që u pata këtu, ishte bisedë e shkurtër. Faleminderit. Ishte bisedë e lirë krejt. Mirë, atëherë, kuptohet që ky libër paraqet shumë interes, sidomos për njerëzit që përgatisin gjeneratës time dhe që periudhën 1990-97 e kanë përjetuar në mënyrë të ethshme, e kanë ndjekur me vëmendje. Kjo është një lloj dëshmie, nuk them se është e vërteta e atyre ngjarjeve, besoj që edhe autori nuk e ka këtë pretendim që është e vërteta, por është qëndrimi i nuk është histori, po këto i shërbejnë historianëve kur duan të plotësojnë me shkruar realisht historinë. I shërbejnë. Okay. Shaqir Vukaj nga Gjekosja e Shkodrës pranver 1991 tek përgjakja e Shqipërisë pranver 1997. Kujtime, fakte, dokumente, ditari si ministri mbrojtje. Suksese. Mirëdhëra, kjo ishte biseda interesante që unë pata me ish ministrin e mbrojtjes Shaqir Vukajin. Por edhe me njëri që unë nga distanca e kam çmuar. Shaqiri nuk e di, po unë ju ka çmuar në distancë. Pas publicitetit do të kemi bisedë me mikun dhe kolegun tim Ilir Yzeire, do të flasim pak për atë që ndodhi 3 ditë me radhë për shkak të ndeshjes finale të Conference League-s. Shqipëria u pushtua nga tifozët italianë dhe holandezë. Ishte një ngjarje e bukur, e shoqëruar me disa teprime, me disa eksese, por ishte një ngjarje pa precedent në historinë e Shqipërisë, në historinë e Tiranës. Do të flasim për këtë gjë.